Më shumë se 2000 persona kanë humbur jetën dhe mijëra të tjerë janë lënduar pasi një tërmet i fuqishëm goditi perëndimin e Afganistanit pranë kufirit me Iranin. Tërmeti me magnitud 6.3 ballë të shkallës Richter shkatëroi të paktën 13 fshatra në afërsi të Heratit. Ekipet e kërkim shpëtimit po vijojnë përpjekjet për të gjetur të mbijetuar nën rrënoja. Spitalet ndërkohë po përballen me vështirësi për trajtimin e të lënduarve pasi në atë vend sistemi shëndetësor lë për të dëshiruar. OKB dhe organizata të tjera po përpiqen të dërgojnë në atë vend mjete dhe pajisje për shëndetësinë si dhe për ekipet e kërkim shpëtimit. Afganistani ka pasur dëme të mëdha nga një sër tërmetesh që e kanë goditur së fundmi, ndërkohë që banorët e tij po përballen edhe me krizë ekonomike si dhe urinë. Të kombinuara së bashku, këto tre dukuri kanë bërë që mijëra persona të humbin jetën dhe shumë të tjerë të largohen nga vendi. Afganistani është një nga vendet më të varfëra të Azisë, ndërkohë që konfliktet kanë qenë të pranishme atje për dekada të tëra. Por aftësitë për të adresuar fatkesi natyrore së tërmetit kanë hasur pengesa, që kur talebanët morën pushtetin në 2021-shin pas tërheqjes kaotike të trupave amerikane nga ai vend. Javën e shkuar banka botërore paralajmëroi se 2/3 e familjeve afgane po përballen me sfida të mëdha për të siguruar një jetesë normale për ta. Kjo e bën ende më të vështirë rimëkëmbjen nga tërmetet, të cilat janë të zakonta në atë vend.